Shpem, këthel se e di ullën tash. Ja, ja, vardhë, edhe pak nuk këthejna. Më ka dok, ton kohën, ka njëherë më këshirë kemi bishë cynit ba cja zemë. Ja, bre, vardhë, baba, edhe mi gjata herë, kanë hekë shumë për i pushtetit. E, kur të shuhi njërën për herë të porë, kanë qefë me studiu mirë. Mos të bëhet marakja. Poj, nështë ta ka menu, po ta bëjna i dredhi, ka thonë kështë e li. Jo, bre, bardhë. E din baba që nuk shkelion e ndrasë kallë. Hajde. Hajde, mali, hajde. Sa ćeš ti da vidiš ko smo mi, ko je država? Valla be shpende, pas një qitë ka tonë, ja, sa kësha nërru me 100 qytete. Beli, valla. Me ka tonë të vë një skovë, valla. Ja, valla, i keshi tanat, i keshi. Ka dole vartë? Sa di ku me miljes. Ti djali a zemit, e kemi urdhen me ju arrestu dyve. Mas gabani me ikë se mali është plat miljet. Vez vetën e mërë njën qaf! Bardha, nuk e nëzgjidhe pas më dorëzu. Po, shpende, se ku zhjo me veti s'kem. Edhe më pa të thonë baba, mës me dalë thotë. Të morë në qaf. Jo, bre, Bardha, jena mësuna gjithë me këso kur, tha po. Bardha, pe e për mbesë një unë tjetërit që s'kena me të rathu shuk të idealit. Besa, bes, shpende. Hajde. Sadik, për me në arrësu bre, du të me pos një arsye. Arsye ti merë vesh kur të shkojmë të Milani. Arrestani! Popull qenë sot që kjo Sadik. Bravo Sadik, bravo. Svaka ti qast. Bandi tu jedan.
E jo bre. Fartë në boni marak poci me sa të fjallë për atë bardhin. A thu bre ka gabu shpendi që jo lidhë me ta. Ja bre s'farë. Nuk ma mërmenja që shpendi ka bënë. Veç, nuk ka bova ki kur me mardi kush në kull teme edhe mës me ditu në kur gjo ma shumë për ta. Që tash edhe Maroku i gaqëm. Shkoj shpendi me për cilë, dejt e u dhe modhe dhe su këthy. E o bre që kur nuk po heq ka kasaveti e vladit, heq. Eu, zënër shuqi, zënër shuqi. A, sot qaj t'i ki, papare, pe meje, pe shlirë. Bele, jëm kujtuen, edhe i cigare me ta qitë, po që besë. Leze, leze zënër. Ne robet, po qa pas ka kris kështu? Ani qa pas ka kris, po zoro ba dhe mirë me ba mërburë. Vëllohi të nate jo menuën. Ma t'i s'kom qitë cigare. Që pas besaj që kina interes bej me e ti? A, Zenel, me zbajgare. Pa në këshyret mërë Zenel gjithë veç interesit. Ka njerë duhet me ponu edhe për shëshni. Ty t'kam shësht mirë, po që bejsa. Nuk e pas në ditë vëllohi deri sëtë. Ty t'u rritë njera për qaj. Po unë vetë jam që ashtu e Zenel, e kam hije në ronë, nuk jep në fërt me fjallë. Ama, për që ati që ti thamë shëq, jam gjendje këgja shumë me bo për tonë. Po... Allo, e s'kun besu ti që menon kështu për mu, se heç farë si kinë që e fukarante. Zenel, hajgare për bana. E, që për ta që i mollin në në Zenel, zëtnia, e vërgur alajnë. Besë. Asë fukare nuk i. Dishta me t'kaldu, diçka ves. Fol Zenel, fol shlirë. Ti thash, për gjebeqen kush është? Ka një herë, kur po foli. Po i bipi shmanë. Po dishta me t'vitë që ti ko gjafor t'i njektu njerëzit. Po hajde dhe Zenel mo, hajde fol që t'ja timin së më tra njove. Shpendin e azejimi. Po? E por t'jemi i fardjoli. Kur nuk e kumpo ma për para. E, qështu do ke me po, Zenel? A i shkoni onës t'un? Si i shehri t'u do ke me kum. Aaaa... Një djali heshëm që ashtë si shpendi. Me do më steqe, si këty në trive që i dalin. Po, po, po. E, apo më ndi gjon ti? Pasha zote, mërë Zenel. Që shtipëm kalëzë për tonë, unë nëse këm pokëtëm ka tënë. Bilas gjajtura i kur konësë. Pasa për e Zenel më që ditë, valo, a i se këta dërështë. Pa i këta me gjithë kam përbishtë dhe uen. E, pse t'u ka bo më rakë t'ju, Zenel? E bo në laf me ty, se unë gjithë qiloj qërtu të dëfar venash. Sho e marrë vërë gjithë shka. Valohi, bre Zenel, nuk vë dijet. Veç njën po të thamë, këtë gjë shumë marakum ke bo. Hani edhe kur paru është e nuk pëvull me mu.
Po nuk përdi Zenel ti, a më ki shëq për e me, a nuk më ki o më. Bet, mos me t'pas shëq, se t'kisha t'alëzu heq. Po qysh kesh t'u këshyr për islorti që atje, vesh kur t'ju ka dollë ca dike për para. U redu, šefe. Dobro. Hajde, dogovoreno je. Svaka ti čas. Hvala, hvala. Doviđenje. Bravo, Sadike. Poboni puna male me čata organizacija. Čušken zon čata dy iridentista kao pulja. Po ja kam za nov caj pun e o Milan. Veç do t'me pas besim mat pljotun. Mo mi lo kompetencat ndur. E këqyra t'her prej meje. Ku në venë nuk kom ju lonë. Satë Sadik e po ki edhe një detira, me zbulu për qëta organizacija. Që besa kanë me knu, edhe kanë me kalzu, edhe onër që kanë po. Në kofë se po zbulon, diçka për qëta organizacija, unë ty po garanton nagrada od Beograd. Edhe po ndronë me njerë pozicija, po shkonë manaltë. Ripa Marak Milan, se në kuftë se kanë veç një lidhjet vogën me qëto organizata, ata s'kanë qare pa full kur t'i shtiju në ndurë. Bravo, Sadike. Atash, apo meru i spita një dytë, ili ti njo, une njo. Qysh dush Milan, veç po ta qef dytë me shti ndurë. Ne, ele unë po kam qef pak me nëzhe që jo mishica. Odavno nuk kam re shqiptara. A nja qesëm shërë, cëllin për mërë ti e cëllin unë? Ne. Unë po marë që ajo djalin e Berishave. Ata po duguje me një kogja shumë. Ele ty nuk po thot kur gjota air as azem. Së për ata heq më stanin. Se aj që e prisht renin e shtetit, grushti jam ka me i rasi që keq unëve. Tako je, Sadike. Bravo. Hajde, živeli za Jugoslaviju, poštne prijatelji. Bob, a mu jërë dhe ka gjama t'i edhore? I pota dhe në do punë t'mija. E di që i dhënu shumë e mu, Bob. Por, këri që ka t'kam kalzu, janë dëvërteta. Ishola. Po, kjo për bjën që s'pon besan halo. Pa i ko gjazër edhe me t'besu. Po bom, a për me dollë bërën e pak se peshim këtë thonë muzdim, jemi jetë ngujut. Ka tha o s'ke mërë se s'niva kur gjo. Thash me dollë pak mërë se jemi jetë mrena që s'di tho. Aha. Me dollë munosh, po tani po vjen i rejon. Bob, kum kujtu bre që kime bo diqka me nëzirë rejën tem? Aj, nuk kam nja më morën me budala kitua. Po dhe po, për s'ke njerën një, me kom për dritën, bëhetem për mes e kështë këti. Shele më reguin. Kallojnë me dite që ka dosh me bosh këqika jope.
Eckë që li pun tua. E që ka dosh me bo? Fëllë s'ke nërë fëllë. Se u bo ka gja një kuqë e s'pe njohë shpinë të ama smitemi. Kjo po si dhe t'kesh me mua bo. Po më thëtë du t'më mgu se jo me e modhe. Po më shtenë gjithë qka me bo. E qka është do? Po më shtenë me bo punë shpis. Po i për qëtër sen si me ti. Qëtër herë më kalëzën aty ku e nolë lofin. A mërë mësh. Me shkutemi gjatë ahir me këqyrë sahura. Dhe një vend s'pun zan. Dhe Fatime, oj dod, dod e i sajde. Han? O, lumë janë për ti. Mirë. A paske dollë pak, ha? Po, vëllaj dod, dollë a pak. Së po mëjmë rajtë vishmë rana. Ani, ani, ndelë ka pak, e puno ka pak, veç rana mos qo. Ju i dod, qashtë të qyshëm kemë su ti për jabaj. Ama, desha me t'vejt për dot, ma së shpendi këtu. Jo, vëlla pse? Pa jo vanu bre ko që shumë. Për ashta, u të atit për najshok më hollë, u me i të bolla, që ta është këtë i. Ty për dot s'ti, ama, jam bo marak. E, jem suti me t'net shpendi që sajde, e tash për duke të buri thot. Nashta, nashta i dot, po, blit kish kalzu që vënuat. Unë e vëlla jam su vetën. Tahiri shkajt e dëme që ku ma ditë kur këthejhet. Po ti mos u bë marak, se burrat që shtë janë. Kur nuk aldojë. Në t'ju i totë. Honë, a u këthi shpendi? Jo, vëlla Bob, ko që shumë u vanu. Që ata i rda të dota, tash më su këto. Hajt bre mos e bëni që ka shtë modhe. Eje, që sa ditën se këm posë okullin e nuk për bëj gazer. Mirë ki, Fatime. Honë, shko mrana se për dalë edhe njëherë për kësyrin më hodhë mësë është të ardhë. Hani, Bob. Eje, që na shka imri me syka, udha e oborit të i prit burat kër për këthejhet. Honë, hajde të honë, shtash këthejhen ata. Hajde, hajde mos shka në shpe. Hajde. Hajde, tote. Ty, Jolli mirë, mas pari kalëzana se kushi. Unë jam Bardh Shkoza. Aha.
E kur nënti se nuk kum pa kur kninej. Jetoj këtu, në qytet. Që në qytet. E qka lypja tjenë këtën? Shpendin e kam shak. Shkova me nejt pak. Edhe me këshu këtër nu. Baja gjeti nuk e ke ditë se kur nën edhe që shrënën djallja zemit, ha? A një alë knaqe? Valla, me thonë drejten, më pëlqej katuni, edhe familja e ti. Që sa e një shpendin ti? I ka këgja dhe ku, prej ku ka punu këpustarën. Edhe prej atë heri ti nuk e ke ditë se që shrënën djallja zemit, ha? Jo. E pse? Nuk mu kanë bo punët. I kisha obligimet e mija dhe s'ka mujtë me shku. A disa të më pëlqy më abeti me tyje? Na, ashtë të pëlqen, nuk e di. Nga, na do të me ti bo dhe pytje, se qashtu e dërani. Ti, mos u shqetësa. Jo, mërë, nuk kam qka mu shqetësu, kush do të keqe nuk kam bo. Po, bashkë që ashtu pa famedhone. Ka dal ka dole, tu i bo laf, tu i kalzu, edhe kryet këj mua bet. Nuk e di qa me ju kalzu, po... Veç, mos i hap lak fjolbe. Kalzu drejt, edhe ka që ka kjo pun. A, veç për qef shkuve të berishta. Të kalzova njerë, veç për qef. A i nje mirë? Shpendin e një mirë. A babën edhe migjen janë njoft atë. Shumë familje e mirë. A fullin e sen ta hiri sa i nuk dërëvët pa full. Tha katunin e kena shumë mirë. Nuk o fjall nga të resa e besa asvrasje me zveti. Po për pushtetin e për politiken a fullin e sen. Edhe me pas full, sen s'kësha morë vesh për këtyre punëve. Se, qka jeti kështë? Unë i këshyri bash punë të mija. Nuk më interesën të tërgjo. Punoj me trekti, sa me mojtë familjen. Kë djali Azemit, shpendi. Unë do këtë ka lidhje me këta që organizojshin demonstrata. Unë... Nuk di ku gjoma shumë. Qa ditat kalzova. Edhe i shkon mirë më mlo në shku. Se ku gjot keqe nuk mbo. Po, shpet kime të liru. Veç janë do procedura që nuk bon me kaluë. Nuk po kuptaj. Qa ashtu? Njëherë duhet me quni fardhume. Atje pëshën pak. Vetë venë është. E tani t'kallëzëjë në qka me buë. Hajde qovë. Dan, i ka këgja dhe ditë që s'kom pa mërë burë. Valojnë ki drejtë mu hatrun mua, zemrë. Po jo, bre, Dan, nuk kemë për s'ka mu hatruna. Po nuk mujta mu me dollë të jo heqë.
Po që besa, shkoj kogja gatë dhe ju forcuva pak. Masa ne me dëpun të mijat e qështë meta. E kush ma mirë se na ta besa, në danë. A zemë, qka ki? Nuk po më duk është bashkë mirë. E mërë danë. E din qështë është ajo fjallë e mësme. Fëmija, kur jenë të vëgjel, ta honë kafshatën e gojës. E kur të rritën, ta honë njëmërin. Po që paska bëva ki mërë burë? Dola me këqyrë për shpendin. Shkoj dejtë e udha e madhe me për cilë një shok të vetin e su këthyma. Nuk e ti shka u bo. A i, a zem. Po nuk është i fugër e idioli e të më bo ka që marak për to. Edhe shpendin nuk është i pa meqëm. Po bre danves, tash po bon vaki gjithka. E për që ta po bo na marak. Po viju në prome ty. Falem njerit shumë o danë. Po nuk është mirë me na po bashkë. Turit njera, po shkoj vetë nënë. Ane, ane, që është dush po? Hajtë me ditë mire, mosë bu marak, se këthejet, a i këthejet. Ditën e mirë. Znaqë ti si Azemov sin, jel? Po, shpendi, djali Azemit. Mi që kam Tahirin. A ko te pita za Tahira? Kush po vetë për që ta Tahira? Po, të kalzova se mi që në njuin shumë. Po dobro, edhe une po një qajo Tahira. Ali këtu po jena për krejt tjetër pun. Këtu po jena për qajo djali që ka ardhë u konak. Kojo? Ajo është shoki jemi, e në gjokë për gjamati. Apo ki samo shokë, a? Po, e kam shokë shumë të mirë. A mos po ki shokë prej organizacije i redentis të tamu? Nuk po të marrë vesh apo vetë. Razumesh ti, razumesh, ali nuk po donë me folë dërzhav një jezik. Po në po e foli gjuhën e nonës temë, sikur ti. Zna që ti nuk po donë me kalzu kur gjokë për qajo djalin, a? Tu kam që me kalëzu o Milan. Pa jo është shëki jemi edhe uarë me nejte une. Vidi dhe qko, unë po kam dost mirë baba jo t'ja zema. Ho, ho, aj po është dobar qove, shumë njeri mira. Pesa, tash po e marrë vesh që pas një shës një ju. Unë po du me një muti. Ti samo po kalëzëm kush po është qaj e djali, edhe po shkon të shpia po flenë ratë. Po ta mërmenja që flej rahat, a? Nuk kam qka me kalëzu o Milan. Ajo është shëki jemi, ka orë dhe unë e menajt edhe që kaq? Mirë, mirë, unë po du me një mu ti, ali ti nuk po dënë me një mu vetit. Qa ka me ba unë e ma shumë ashtu, nishtë. Po da, vishna keni morë pa lidhe se kur gjo nuk e na bo. Dobro, zna shta, deqko. Unë po qoj ta mo dole u jednu sobu, ti po rin ka dal, po këfjell trunin e le po menon, mos po bjen men me kalzu diçka për qaj e djali. A zumesh? Hajde, idem, hajde. Hibre që me ta pa dole. Boba së më tha, as del, as mës del. Jo, del, del. Veç po të kërsa të shpina ta ne. Me dojnë dash me dit, gëgja shumë ja ke njës me shullë dhe po që në qëtash. Allah i leskenar, qka do është të mi kalzu, Bobës? E do është të mi kalzu, që ke do është me bua dit me pushk, me vro Milanën. Ashtë që paske do është mi kalëzu? Ani pëse si the? Nuk jem si te anë. A petë më dhimë te. Kështë rëmër e vetën. Mos më bojgojle mu.
E bilindash me dit, bashkë po kom qafë për qitë punë me dit, baba. Allah e gojle më s'ki, se pa e kalzu nuk e me lau. O kalzoj, o skenar, të kitë rafshë e kam. Biletash e ty kush menën s'pëta nënë. E ti bës dip se pa leon anë me fol me ty. Na kur se na dosht, as tash bile nuk e rene. Mirë që peden. Më që me shku të basi zënon. Kom ja e për një lajmë të mirë. Qa të rejshin për dënë bre? A dhe që me të ojë që përdu me dalë, a? E ti ku përdo me shku? Përdu me dalë në qaj të ore. Se mësu me nejtë mrena, së përmë rrjet heq. Te, banë që ka dush për vete, une përdu me shku të basi zënon. E nuk përdel ti për përdo alene, valla. A rrëve që të ka bërtit, boba? O, më shurë dhe ofshti mu. Se kur hajrin kur s'ka me ta po. E pa dole vërës, nuk me la. Deri ta shvan, s'ku menu që jeta për moj ka me konë ka qera. Mërzia, këta kryj ka shpijetin, ma shumë sa s'muja. Po apet, duhet mërnu e mu mënu me me gjallë. Po pëshë, për ditë e malikësht, s'pëmoj birë, kajtë punëve, livallët, orat, s'pëmoj me kry. Asë ma fali zotin i djallëbile, me ditë kujna pjallon këtë posunë. Qikat mira bëllë për bobë, po. Qëre zënumi, po shkoj po bëj laf pak me ta se po mërzit e taj farpusi. Hajtë se po afru në këdal. Zënun, po zënun, u trame paka. Ohoj. Nështë të skorit në që të thamë vishu trama pak. Se ke po zanat mu trama? O, bërgjim, kesh të umenu, largi quva. Po mos i rësha largë se ta një zërmej të bu. Po mërzit në bërgjim. E qka po bën që po mërzit është, apo nërish në i sen? Jo, kur gjo. E mërzenën. Sa mërzine kom ka përcyune. Me pas më nuk trunin, ku me dit ku isha tash? Mos u lik shto? Po bre po, po ku me gjithë shkop mu majtë se. Që more ku e ki gjejmen? Gjej mas t'kallshu, alo? O gjejmë, tu kën shke punë të dhe ty. Mije si gjejtë e ku e me full me mu. Hajde, hajde.
A din sa fejsin me krypi kena hongër bashkë? Po, dikur, po. A pet në kothë kysmet. Qo? Qo shkujmë të une pim në qaj e hek mërzin? Se sa ki i qen e këto fejnë rakta ma le gjona pet. Qo? Nisë këtej na pet o gjimë se mjetë sa ki i ca këtu. Hajde brec, hajde. Hajde, hajde. Që bej sa këtë Gjafër të shbo mara kazimi për djollë. Për dhe nuk ka faj valohin se gjithë shka për bëma ki. Me shku dhe në qajtëvër e të beqa. Bëllë për pritej. Vesh ma mirë me shku në ashtë marrë vesh në i sen. A zemin e poshë. A petë u këthi vetën ka shpija. Për përshkej. Po shkoj se qatë u zijen kejt fjollët e dalaverët e kësoj në ahije. E di se këm përnu në vetë atë. Eu, honey, dinhe, poja, boi, bien. Ah, como ruim do ano, maru, mamar. Beis? Esquerel? Mas que dole? Como dole, beis, como dole? Ei, o nenjak no que eu, mas me dole, beis, fiz. Pô, pedi, esquerel, pedi. Pô, para mim, não te compoca, jamati. E u që dita këtë posh. A, mos o bona i sene, unë nuk pëdi gjo. Jo vre bish, po nuk më delke. Edhe sër po dalë vesh fjoll pëzien. Ha, me ko vesh fjoll. Bish. Ja mire ki skener, tu pisel unë, qashtu është. Qashtu vre bish, dhja ollën vetit. Ja, po mire ki. Po, a kona i gjo trek nej, pësë ti gjithë shka me rësh këtë. Që bëjë sa pu mërë s'kener. Zeneli, më ka zëjt i shka po në koqi i besë u valë fort. Ha mos ta për muna i sen? Shumë kesh marak me mëjë fjallë. Bre, jo bre për ty bre s'kener, po qëfar për ty Allah hile po. Sa diku. Ko ko me më ty ka. E ku më drohë dohonin pak. Ko ke fëto, ha besh? Nuk e dijen. Sa diku. E kështi e djallin e azimit. Që, shpendin a? Po, vallohi shpendin, po i shkon edhe një shë që tina. Dytë bashkë, ta më rukë i kishë bërë. Hej, lumë sa dikut, ju pas karon strofën. Po që farë strofën, o, skener? E din sa dikut që fare? Vallohi brebish, me konsen, ish duke i krejt që ta bereshtë. Jo, vallohi, mirik. Po, vesh një opa të thamë, me dash baba jëtë,
Po, vallohi, në vend. Alla bre shtenë si madhi jo beq. Shqy që nuk gëzohet i ty se... Hajtë bërë që të ju basti gjau maj mirë si. Mosë më shorda mëra, ili po që të vani qaj që të. Se po ullo qkone. Dot, qa po më i dot kështu, me të e boba su këthy? Veni ven më i dot së më nëzijet, atë shpes më më shkuat. Jo, bra, on qa kime lypë shpe veton, mos u bo marak, që qëta shka nuk këthy të dytë bashk. Pajde e sën qësajde e shumë të dy të apur. A bre, dot. Bob? On. Baba Zem, ku a shpendi, Bob? Nuk e zate i ta kërkona on. Kujtova si o këthy në shpe. Jo, shpendi nuk u këthy. Bob. Maje vete në i përnesh. Ka dole bre, se halon nuk po dhije qka u bo. Shpendi që tash ko mu këty, a i kur nuk u dole pa kalzun. Njojte të vatime. Zemra po manin se, diqka i kje që u bo. Jo bre, mësë po marrë. Po dalje dhe njëherë në mahalë, mësë po marrë vesh diqka. Edha i tahiri. Ku të mene e gjithë bashkë që tash me shkute ata mishë dhe mos me konë nga të azejmet. Dhe më i datë, mërzjetë ku nuk të mina u hikë. Abraham, su po marak, se që tash ka më këthy, kime i këthy. Po Gjim, po ka përshko e nej, qaj të urja kënejo? Hajde Zenon, hajde se përdoj më shku të shpija. Ja bre të shpija, pse me i bon të lash të shpija të i kon qaj të urja për marak me Gjim? Hajde për qëfar të lashe. Shkujm e bojmë më abet shlirë, se valohin qaj të urja po hine po dolin atë. Po Gjim, po... Hajde, hajde se më të sekundë të unë. Hajde për Gjim. Edhe udhën të me arru. Hajde se s'ta prishë për Gjim ty po. Thank you.
Allojnë kohë se nuk arrejt Zeneli. Bëllë mirja pas ka mu. Besë sa më rëskener. Sorëm ka kalzu diçka Zeneli, gjithë sa globëm ka dollë. Po që besa. Po na morë o, beqo. O, morë pa që dalo. Pa ija që shia. Mirë be dalë jemë, po... Dan. Na dy vetë jemë këtu. Beq. Pas ju i kromën zjamë. Po që ditë na që shpaske pas syrë morë këtëse? Irda me najtë pak me beqën edhe me pi qaj. Pse? A mos po të ti me thonë a i sen? Jo, jo, nuk po thëmë kur gjone. Po po eci se sytë po mdojnë me të po. Besa ma mirë t'bjen. Ko ka mirë, ju dy. Me njëherë mu pajtu në me zveti. Ja, zbang shnu. Skener, ti je maj vogël. Quja pja dhe u rëndoni. Hajde. Që besa nuk u faj këheq. Po faj ko boba jem. Ja ka ngi borgën me bëk. Që ta qe qker ma kër. O ti djoll. Skener. Ma skener, ma. Ma se zbak shtu. Dhe të gëzohet ma se më ka përësit boba, mësë me bo fjoll me njerëz. Se... Haj, skener. Haj, për dan. Haj, për këtu të rejë skeneri. Që besa, kështu të utë më rebeqë. Jo, brejëm kohën këtu, më stani. Që të më rejë qaj? Po, valoj, së dush. He, mëre dan, mëre dan. Një oj gjysë, që ashtu si gjithë. Qashtë, qashtë. Në në të qesu në rri. Haj! Ami mu, ami mu se... O, pa përvi, ami bremu, ami mu, ami aroni, jam se... O, zi e gjyky ima, fëthi, o, dan, pa shazë. E, mëre dan. Mirë është. Qau një qesë, qau një qesë, merët. Dan, e këmë rru duhonin, dan. O, më i të brej kallë. A ko tre nëj sena, ke një nëj sena? Valo, ju da, sem djetë zutit, kejt me djetra. Ja. Që di mëre? Që di mës me një të kërgjon? Pse a din ti nëj sen, e unë nuk di ja? Jo ty besu në sen veç, thash mës fëkong të nëj farë zeneli, a, nëj kërsha, me kalëzu nëj sena. Ja mëre që farë zeneli, pi, pa i valo, e se moj men kërë konë, pi, ha. Aha, beq, ke njës mu bo dry, nuk po flet më kërgjon me mu. Jo, bre dan. Po ti e din unë e që fashu që të mirët kam ty. Po i valoj për me sem djetë zë të tre nuk omo. Me djetra, krej. I të abit. Rem, ku pa shkën? Rem, më rem. Repi me dhe me qaj. Jo, ty bëmë noj mo. I të. A një që shdo ushë. Mor. Një me, kur dëmja një spungë nësë o danë? U beq, a që atip t'ka bo gjema? Këta ma mëre kësugurin e mos gatë për t'laf. Që? Shua më të përta. Që darë ku i kjenë? Haj, ja. He, mëre darë, mëre. E, mëre. Apo him nëd, apo rrim jashtët. Dhe po rrim jashtët e shva ditë, vëzirë. Hajde, po. Hajde, zënën, hajde. Ja pjeshojnë. Po... Për marak. Drit! Oj, drit! Vëzë për zënën i cigoreshë. Mere. A, nira të rritë. Shehrit, ha? Shehrit, shehrit. A ki me që me lezë? Po... E, mirë po, se... Kom pishëm, më nësë pëmë një. I moja, une që tu ka herë, po. Batë zënon, që shje? Mirë, bre, batë. Vesh, u pa të bo marak, bre, më pa të thonë,
Vit kalzoj për haunën e se edhe heq, qka u bo? Po, qashtu u bënë në punë, baci zënon, s'mujta më ardhë. Po, masi arti këtu, po du me t'a dha një lajmë të mirë, një myshde. A, qika jam për myshde, jam une. Une jam për me dha myshde. Ani, Bob, unë pi kalzoj, ti banë qka dush. Hajde, hajde, kut. Baci zënon, po bo është bab gjësh. Qysh? Qysh qashtu, mos o banë këshës po marrë vesh. Oh, bërgjim. Pe gzimit, s'po besoj që jo për i me, bre. Për i me, ko ka zënën për i me. Po që shkrim qajture, e na qëtë me pi diqka. Ta një shkon duk huj i blin dritës diqka që të dham njështë. Vëllohi, gjim, tjetë herë. Sët, as po shkoj atje, as atje, po po shkoj drejtë të zuja. E pi ka të zëj se edhe aja të vajtu e të umërzit që soku. Vëlla po pas i zënën. Mami shko ka të zëj edhe gëzohet pak. On për veti kur gjos po du. Po rebele pije një qaja një kofë ati qka. Ja, Gjim, Gjim, s'po du kofë, po... Po ta qes një cigore se më gëzoj. Edhe drita zote e gëzoj. E po i që se ven e ven shkom zinë. Hani, hani, zënën. Hai, ditë e rinë. U da marë, bati zënën. Je i shkreti. Po më dhimet. E se din që ajë fëmi është gjak i përishve. E jo gjak i zënunit. O, Bob. Shihe Zenili, nuk e pas na po kur të punu mërë e këto? Puna morë, o Zenili! O, morë të mirë pas, Dan. A, halal të kuft. E pas ke rëk punën. Faj, unë e të u këtem s'ka ma, Dan. Qërë të ku po gjoj dikun për shkoj po punaj, se s'picet në rësh. Po për peshe se kjo ora e arifit është. Po mirë shumë. Se peshe edhe vetë që nuk o kur gjopi fjollëve. Po pëse po thua është ora, ma, Dan. Unë nuk jam i fjollëve. Mosu më ke përzi me beqen. Që besa, ko gja shumë përri me beqen. Po e danu në s'kam ku shkaj, që atë në qaj t'i ure. Qa ka me bu? Po po e di, që ashtu është. Zenel, du me t'vej di shka vesh me m'kallzu drejt. Që ufse di, drejt ka me t'kallzu. A po m'kallzen, që ka i ka thonë beqes në qaj t'i ure? Për kan, për ty ja. Vallohi kur gjumë. Jo për muja. Për muja për i ka kallëzut diçka për dikën. Pas ka full beqa, ha? Jo beqa nuk fulli. Po unë e di që i ka kallëzut diçka këtë gjash shumë më rëndësi. E ati i rëshit i goja veç pak. Pas fulli ma shumë. Vallohi bredan, me të kallëzut drejt. Qësh po qëllojnë dhe parven ashtë që nuk ba me kon heq. Vëzënel. Mos mosil për akulla, për fëll.
Valohi dëgri ka me t'kallzu. Joj, Bože, kakvu tvrdu glavu ima ovo Azimov sin. Sadike, a po foljna i sen që je djala? Jo, vala Milan. Bolu më nuva ka dole, e pa zhurm, po nuk po flet kur gjë. Dishka po duhet me kaldu që e djala. Qish po shtin me folj, aty nuk po din. Ali un po din që që e djala Azimit edhe që e djala tjetër, po duhet me kaldu diqka ata po din diqka. Këtu bën pun veç stupci. Edhe une po menon njej që e puna. Që e djali Azimit po është veliki kapadajja. Isto kao Azem edhe Migjave Tahir. Ani mërë se ja unë gjim kryt nga diqysh. E diqysh e kem një fjallë nga Milan. Kako? Stupci u dalë pe gjenitit. Boga mi tako e sa dike. Shumë po përqen që kjo fjallë, a? Edhe svarno që kjo stupci po krynë shumë puna male. Ajde sa dike po shko na pet. Edhe... Po përdorim që ata trikin, pedinti. Ani me lanë që është dush. Dash lemi mu dëtë se ko gjama ti jenë të mu kru durët. Ne, ne. Ope, ti po mërë njanin, unë po mërë njanin. Ajde, idu. Qërë ke petiri? Skener, ku ke dola? Ma bre kenë qajtore pak, u mërzita në shpishës disa dit. Edhe ka erdha, e por zënunin, veç që si në të rejke. A thumë më qapat? E mur një lajmë të gëzushëm. Nese s'pëm interesem për zënunin hesh me t'kallzu dhej. Mom, ku me t'kallzu diqka? Veç që shola nuk t'ka rejnë e kush. Se më rana në shpinë nuk lo, a më rrësht? Jo bre jo, dhe veç hatër jëtë, se për t'kallë zëj drejtë, bo a kje i shathi orat kejtë me Ramadonin. Besaru ju pe i Ramadonit se kryta thënej, a më rrësht? Qka doshte me m'kallëzu? Mora vërsh e Sadiku, e kish lijet bire në Azimit edhe njo tjetër. Ato kur kërës të njëvke, i kshin qunë vladë. Ju paska në rëndra. Bob. Zënel, ka pëzëm diçka ma shumë, ma shumë. Dan, që ka është dita, që ka është t'kallëzua. Të mos po menen që janë të të pështilë në i sen. Bashë, ashtu po kujtaj. Se ko gjaqurë be ligë, po më dukë është ka një herë. Ramadan, unë e fukaren jam, po që asë njëri poshtër nuk jam. Qërë se jetu nga tru me dikan tjetër. Zënel, ma mirë bjën me më kallëzu mu tash drejt, në kërë se ke përzina i sen. Për në ryshe, bone mëra vesh, që se më ke kallëzu drejt, mo Ramadoni me ty nuk let, as me fjallë, as me grushta, veç. Dan, pasha krejt që kam, nuk di zeneli kur gjo. Veç që zëna foke kam, që lojnë do vena sa me bu veti me sy. Nuk di ju në kënë e ki e kënë se ki. Dan. Kësi here po të besaj. Më zbëva ki e me mdollë që se më ke kaltu drejt. I të vroft, zot, i të vroft, jo rabi. Ha. Se ka laju mi rej një fukare. E, mërë zënel. Edhe ty po t'kruhet bëllë fërtë, Allah. Jolli mirë, edhe herë po t'thëmë, ma mirë falë me t'mirë, e mëse nërvetën qafë edhe muë. Nuk kam qka me kalzu. Ki qa me kalzu bëllë, po nuk po dënë. Po e kesh përduar mirësin teme. Sadik, keni marë,
Pa po kur gjo. Edhe sa e di ligjin, ligje e lejon levizën e li. Edhe me vizitu shokun. A në është ta, jo nuk e dini ligjin. Valla bolt këmë duru. Ta është ta kalëzajun e ligjin. Fën! Fën se të tjosa! Fën! Fën, thasht! Fën! Dhecko mu po vjen shumë keq për qëta milicja që kanë bo qito vreda. Ali unë po muj menimu ti, ti samo po duesh me kalzu për qëta djalin edhe për organizacija. Edhe unë e polshoj odma me shku të shpia. Razumesh? Milan, me konë që di ju në diqka, kisha kalzu për fillimit. Po nuk kam qka me kalzu. A zashtë dobra e djali po kalzon krejt për ti? Nuk me di qka ka posa i me kalzu. A i ka kalzu krejt qish kini bo jo që ato parolat në përzida dhe asfalt. A i ka kalzu qish ju kini bo organizimin për demonstracija. Ej, milicija tash po din krejt për vashu organizaciju. Dosta vishe, duesh me fol, razumesh? Jo bre Milan. Këto bëj shpik ti, sa me nalon fojë neve. E në gjohën e fort mirë këtë metot juve. Opa, shumë pa me tam po jeti deqko, a? Milan, banë qka e kini jetë me bose, nuk kam qka me kalzu. Vidi, juna ka vidi. Hele po kalzon që po është trim forta, a? Ta është po kalzon ty, Milan, kush po është forta? Apo je ti? Apo është Qio Milan? Apo menon ti me bo hajgara me dërgjava? Ha? Kako? Idiot e edam bre! Isti ste svi bre! Ista pit! Idiot e edam bre! Shqiptare! Isti ste... E azumesh me! Idiot e jedan, shqiptare jedan! Ramadan. Mua zem. Po nalë të shënë janë, nalë. A më rëvesh gjo për shpendin? Jo që besa kur gjo. Gjithë ditë nuk la shku në vend për e ly, po nuk mora vesh kur gjo. Jënë bo marak. Për një me jënë bo marak. Ski faja zem që jënë bo marak. Po dan. Më stin ti diqka ma shumë. Po ju e kesh me t'kallëzu, po. Fëllë, Ramadan. Qka do koftë, fëllë? Sadiku i kesh morë me milecë. Shpendin, edhe një djollë tjetër bashkë me ta. Kusht kallëzaj ty? Ku i kesh në gjuhë? Zeneli m'kallëzaj. I kum po tha pes lorti, ka i që i m'pej shehri anej. A zem, ku shukon e far djollin me shpendin? Një shok i shpendit. E u tanë bre. E përshë si nuk bëdën më nau hjek zulumi kur për i qafe. Bënë i furtu, azem. Burgu për burë ashtë.
Po, bre, Dan. U mësu me burgjena. Ty të rritë nera që më kalzove. Po shkojnë shpi se jenë bo marak e dhatje. Azem, për çka du na derën ma din. Mësë më kurse. Të rritë nera, o Dan. Dhe që shala nuk del atje kone po kujtoj. Notën e mirë, bosh. Notën e mirë, Azem, e bënë i furt. Sadike, a po fol diçka që e djale? Jo, valla Milan, s'foli kur gjo. Për këto, nuk e lash keq kur gjo heq, po nuk po flet. Edhe une nuk e lash kur gjo keq. Ali nuk po don me fol qaja djale a zemajt. E tash? Tash nishta, po ndrojna qaja djale. Hajde! Dhesko, a përshet qa po bënë Sadik me ty? Që jo Sadiki s'po është bura mira, po rej pa faj. Hajde, pi malë vodë. Zashtë të bedesko nuk po folë edhe ti si qa jo djali Azema? Hajde, po fol, po kalzon për krejt organizacija. Edhe unë e po nimoj, unë po du me një muti. Edhe po shkon të shpia. Budi dobar i pričaj sa mëm, hajde. Nuk po du shumë. Këqyrëm të sini. Ti kemi kalzu samo tri pitanje, edhe po shkon të shpia. Cëla të janë ato tri sene u Milan. Tako. Hajde, shuj me sot. Këqirme. Prvo, po tregon kush po vranë qata Zorana. Dita, kush po është glavni u qato organizacija ilegalno. I treća pitanje, qka po fol Azem edhe Tahir Berisha për država u shpi. Fol, kalzo. Edhe shko të shpia me njerë, bre. A pas ka fol shpendi, a? Pa da, bre. Ka fol krejt edhe djali ka shku të shpia. Budi dobar, fol edhe ti.
Po, Milan. Po, folë.